Mirë mroma, ju që keni rrymë e nashini. Fremdshamen është koncept gjerman. Të me thonë është ai momenti kur ty të vjen marri për diçka që dikush është të bonë publik. Qyre kamermanin që nuk fesohi njerës të qatje. Për shëndetje. A dhe se? Hajte dhe patojmë, që shkeni qef ju me mpa. Sepse Soros ka një fuqi magjike. Absolutisht gabim. Me kërku falje, është hapi i parë. Zrenj, këçkërn, ndoria, krenj, qandër, zakrën, shenj. Unë nuk jam idhëtar i partisë prej cilës. A mo familjën e ke? Mirë po. O populli jam. Gjithë punat e tendera. Verit për tesën, vizuarën. Sonë të mëronin, gjithë të mërkur dhe të pramte, prej orës 20:00. Jo, 200. 80 mëramje. Vetëm, në këtë vëkë. Ha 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 ha!